Përshëndetje, është Dielja, mirë rikthyer sërish në takimin tonë të përjashtëm në Five. Këtë javë mund të themi zyrtarisht që jemi në vjeshtë, çka do të thotë që ne do të tregojmë trendet më të fundit të modës. Ndryshimi i stilëve për ne vajzat ndryshon dhe trendet e ngjyrës së flokëve. Se cilat janë trendet më in, vjeshtë dimër, ndjekim materialin në vazhdim. Bjonte të kuqe, të zeza apo me ombre, si duhet i bëjmë flokët këtë dimër? Njëra nga parukerat më të famshme të femrave më me stil në botë si Kate Hudson apo Nicole Kidman sugjeron këto 7 ngjyra që duhet i mbani mend për këtë dimër. Ngjyrë mjalti. Ngjyrën e verës mund ta përforconi me ngjyrën e ëmbël të mjaltit. Balanca mes kafes dhe biondes së hapur do t'ju jap një tjetër pamje në lukun tuaj këtë dimër. Kjo ngjyrë nuk është shumë drastike dhe duket e papesueshme në një sër tonësh të lëkurës. Plus, kush nuk dëshiron të njëjtën ngjyrë të flokëve me Beyoncé? Sipas parukerës së famshme, të gjitha brunet duhet të shtojnë tonet e karamelit me çokoladë për një pamje më të ngrohtë këtë dimër. Bjond e ndritshme. Edhe pse tingëllon pak e çuditshme në muajt e dimrit, në të vërtetë flokët e Bjond nxjerrin në pandriçimin gjatë dimrit për të dhënë iluzionin e diellit. Çokoladë zez. Në muajt e ftohtë, brunet do të shtojnë më shumë dimensionin e ngjyrës së errët, si një kafe me çokoladë ashtu si Meghan Markle. Bakër i ndezur. E kuqja e sezonit është lart nga ngjyra tipike e gingerit, prandaj shtojuni flokëve tuaj të kuq disa fije bakri dhe ngjani si emas ton. Kafe e theksuar. Këtë dimër parashikohet se ngjyra kafe do të jetë më e bushme e sezonit. E kush nuk dëshiron në fund të fundit të ketë flokë që të përputhen me kafen? Ka kaluar një javë nga ceremonia e dasmës madhështore të Elita Rundit dhe Gjikos. Komente pafund për grimen, fustanin dhe derit tek të ftuarit. Nuk kemi mbaruar akoma me dasma ne, kemi të tjera. Rikthehemi shpejt. Dasmave mes VIP-ave shqiptar gjithnjë më shumë tërheqin vëmendjen e mediave online ku komentohen pafund. Më e komentuara ishte dasma Elita Rundit dhe Gjikos, por ndjekim tani dasmat e VIP-ave shqiptar më të përfolurat. Ceremonia e dasmës është diçka private që i përket çiftit dhe të ftuarve të tyre në ditën e madhe. Kjo nuk vlen kur bëhet fjalë për dasmat madhështore të famshmëve. Her janë vetë VIP-a që nuk rezistojnë dot undimit për të postuar foto nga përgatitjet e dasmës dhe herë të ftuarit që i tradhtojnë në foto e video nga atmosfera. Por dasmat e të famshmëve shqiptar nuk mbeten kurrë jashtë vëmendjes mediatike. Ne ju tregojmë tani disa prej dasmave super luksoze që mbushin portalet. Është freskët fare dhe ne ja nisim me Elitën dhe Gjikon. Dasma me 700 të ftuar ishte sa luksoze dhe tradicionale, të ftuarit e shumë nga bota e showbizit rrohoqën vëmendjen e të gjithëve, por gjithsesi nuk harrojnë lehtë as fustanet e Elitës, apo barku pak se e rrumbullakosur. Ishte dasmë nuk dim nga t'ja nisim, puse shtrenjta Jimmy Co, fustanet prallore, dekori apo të ftuarit. Dasma e mbajtur në pallatin e brigatave kishte çdo gjë për të quajtur një dasmë prallash. Gjensila dhe Besi u komentuan aq shumë për një kohë të gjatë, sa të jemi pak të sinqertë, u përfol aq shumë sa dhe u teprua. Se ti e kesh. Dasmë prandetit, mira trëndafila, të ftuar VIP dhe miliona të shpenzuara, nuk ishte se si mos ndaj me të gjithë kjo dasmë. Alketa Vesiu realizoi për Marina dhe këto arin dasmën më cool dhe romantike që mund të realizohet në verë. Edhe pse çifti donte të tregohej diskret për ceremoninë, është e kuptueshme që fotot dhe videot live pushtuan mediat online. Vërtet si në përalla. Një dhëndër që qanë në altar, një nuse që nuk shqetësohet për grimin dhe fustanin, por shion çdo moment. Kjo është dasma e turit dhe orindës, ku për asnjë çast nuk mungoi shkëlqimi, dhe shkëlqimet e tilla dihet që ndajnë me të gjithë. Një ditë ndoshta dy ndjenja jonë gjitha i mu. Aq shumë kuriozitet dhe asnjë postim. Dasma e Sarës dhe Ledionit në Komo te kalon çdo dasmë tjetër që mund të keni parë ndonjëherë. Sati luksi dhe magjie të thuash prall tingëllon modeste. Mjafton të themi se vetëm Lori në dasmën e motrës shpenzoi më shumë se 40.000 euro për veshje. Një muaj pas ceremonisë, në fillim Lori dhe më pas vetë Sara hapën arkivat e fotove që më pas pushtuan rrjetin. Sot në intervistën e javës në Five do të kemi dy djem, mjaft simpatik dhe të talentuar. DJ Noni dhe DJ Aldi do të flasim për jetën private e bashkëpunimin midis tyre. Dikim tani se çfarë ka thënë për mikrofonin e Five. Yeah, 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 yeah. Please hold your tongue, don't say damn thing.
Përshëndetje të dashur miq, ja ku jemi këtu me emisionin 5. Sot kemi të ftuar dy DJ-t, Aldon dhe Nonin. Çuna, përshëndetje. Përshëndetje. Nga ju kemi çuna? Normal, që nga Saranda. Nga Saranda. Atëherë, ju gjithë kohës performoni bashk. Cilat janë klubet më të preferuara që ju shkoni? Për qytetin tonë më të preferuar është Mango dhe Factory, se dhe kapaciteti atyre është shumë i madh. Gjithashtu Mango Factory janë dy klubet më të mëdha të Sarandës. Aty ndihesh më i privilegjuar. Si ka qenë ky sezon për ju? Mirë. Ka dhe më mirë, po dhe ky sezon doli goxha me sukses. Unë bëll mirë këtë sezon. Unë kam qenë në lokalin Crystal Island, ku bëshin data çdo javë. Edhe unë qenë një sezon mjafti mirë, unë dhe themi. Përveç bashkëpunimeve tuaja, a keni bashkëpunime të tjera? Po, kemi dhe bashkëpunime në remixet disa këngëve. Ne shkojmë kudo në klub dhe dëgjojmë remixet tona kudo që vemi dhe na bën të ndihemi akoma dhe më mirë kur vemi si klient, jo si DJ. Cili është remixi juaj i preferuar? Është kënga Dje dhe Sot e Noizit dhe Ledri Vulës. Kemi miksuar bashk. Edhe ka shkuar goxhami, domethënë edhe në rrjetet sociale, edhe në lokalet është dëgjuar shumë. Përveç Sarandës, a ka qytete të tjera ku performoni? Po, unë kam qenë në disa qytete, Tiranë, në Vlorë, edhe në festival në Tiranë. Po për ju? Unë në Tiranë. Në Tiranë edhe në Sarandë. Okej, përveç pjesës me remixe, me këngë, cila është pjesa tjetër ku ju ndiheni më rehat? Pjesa ku ndihemi shumë rehat është në studio, sepse atje ulemi për disa ore dhe punojmë edhe e harrojmë fare se sa është ora. E kupton? Atëherë, DJ-n e rinj, sa paguhen? Si pas jush? DJ-n e rinj, jo vetëm DJ-n e rinj, po dhe këta që janë me famë, që janë shumë të famshën se neve në Shqipëri, nuk është se kanë pagesa shumë të kënaqshme, duhet pagueshin shumë se sa këtu. Dhe të gjithë lakmojnë që të kapin tregun jashtë, sepse jashtë është shumë mirë se këtu dhe kushtet, pagesat, klabet, të gjitha. Po, klabet këtu nuk është se edhe mungojnë kushtet, por jashtë është akoma shumë më mirë se këtu. Cili është çmimi minimal ose maksimal që ju merrni në një natë? Çmimet nuk i themi se fillojnë këta të shtetit, pastaj na gjurmojnë. Se s'kemi nipt. Përveç rrogës, a përfitoni ju një shumë ose diçka që quhet bakshish? Ajo varet nga lokali edhe nga nata që je duke punuar, se në qovë se për shumë luan në Mango, mund të themi edhe të vjen tjetëri të thotë dua filan këngë, nuk mund të avësh në atë lokal, nuk mund të i bësh qefin, sa do bakshish që mund të japi. Sa nuk ka, në qovë se jenë një lokal të vogël që nuk ka problem, qovë se vetë edhe një këngë jashtë programit, edhe mund të aplotësosh të shira. Përveç se bashkëpunoni me njëri tjetërin, a keni në një produksion muzikor? Në kemi dhe solo, edhe të dy bashk. Ju jeni gjithë kohës bashk. A ka pas raste që jeni zënë? Normale, kur miksojmë, që kemi preferenca të ndryshme dhe ma lërë mua këtë talozë, nëse talozi noni ose më shumë. Kush toleron më shumë nga ju të dy? A ishtë më i sakt në playlistën e ti, kushtë më pëj më shumë toleranca. Tani ta që tensionem situatën, si i keni marrëdhëniet me femrat? Zdi qatë. Marrëdhënien me femrat, normale, kur hinë një punë të tillë, besh më i njohur, të njohim më shumë, ke më shumë marrëdhënie, do me thënë, fletë, bënë. Ande, tutje, dikush më shumë, dikush më pak, të gjithë ka një sukses normalisht më lartë, do me thënë, se që kemi qenë më para. A të ka rëndo njëra në sy? Pa tjetër. Normale. A vinë gocat ju nga smajnë vetë në momenti që jeni duke luajtur? Është normale, vinë kërkojnë desë pasito. Si veproni ju në këtë moment? Në mënyrë më të mirë të mundshme. Do të thotë? Ja, vendosim. Tani fillon sezoni i dimrit. Ku do ju shojmë, me cilat klube? Ndoshta në Tiranë. Tiranë. Dhe këtu. Po për ju?
Në Sarandë është destinacioni parë që kemi dhe shumë mundësi. Pastaj unë po përpiqem, do me thënë që ti ki dhe ja të zgjerëm dhe ja shtetit. Me kam disa mundësi, tani të shojmë qa do si lijarëmja. Si i keni marrëdhëniet me pushimet verore, ose dimërore, le të themi? Në pushimet më shumë i bëjnë në dimër se sa në berë, sepse në berë jemi shumë të zënë me punë. Quna një përshëndetje për gjithë ata që ju ndjekin? I përshëndesin me gjithë, përshëndesin e Fajvin për të intervistë të bukur, shifëm njerës tjetër. Përshëndesin Fajvin, publikun që na do na ndjeki, shpresojmë erës tjetër akoma më mirë. Puntatë sonë një karë fund, ju mos haroni të na ndishin e të na komentoni në rete sociale. Kalofshin një javë të bukur, mirë pafshim. Yeah, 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 yeah.